jo vetëm ditëlindjen. Almeda Abazi ka një tjetër arsye për të festuar. Almeda Abazi ka festuar 29 vjetorin e lindjes. Partneri saj turk, Tolga Hansa Isman, shkroi fjalët më të ëmbla për të, ku shkruante se ndihej i lumtur se ishte pjesë e jetës së tij. Jam i lumtur që ke lindur, i lumtur që je dashuria ime, që je gruaja ime, që je nëna e djalit tim, të dua shumë, shkruante aktori. Por përpos ditëlindjes, Almeda ka një tjetër arsye të fortë për të festuar. Bukuroshja shqiptare dhe Saisman bëjnë 4 vite që janë bashkë të martuar. Almeda ka publikuar një fotografi të shkrepur në ditën më të lumtur të saj, krahas së cilës ka shprehur falënderimet për urimet të shumta që ka marrë. 13/2/2017, gëzuar për vjetorin e 4 cemër. 13/2/1992. Dhe gëzuar ditëlindjen për mua. Faleminderit të gjithëve për urimet e përzemërta. Ju dua të gjithëve, shkruan Almeda. Kujtojmë që Almeda është në pritje të fëmijës së dytë dhe do të bëhet nën e një vajze.